Nuk ka begati më të madhe se Allah me don shnet, me don kohë të lirë, shtot kronika e zezë, shkaku se njerëzit atë kohë të lirë, nëse se shfrytëzojnë në dobi, kanë me shfrytëzu në të keqe, fatkeqësisht. Shejtani është në pritje të tyre, domethënë ka vendosur pritën. Pa ato janë kandidat potencial për ka e keqa. Problem më të madh kemi se kjo se njerëzit nuk njihen me kushëritë e tyre, me familjarët e tyre. Na si shoqëri, si familjarë të tyre dhe si domaqina të vendindjes tonë, do të nuk i mirëpresim ashtu siç duhet kurbeçarët tonë, familjarët tonë. Ato janë realisht kurbanat e vendindjes tonë, e vendit tonë. Ato kanë dalë jashtë për me sakrifiku. Ato kurban e kanë bo veta. Kjo është një element i verës. Mos flasmi shfrytëzimi i verës me fëmijët tonë. Sa baballar si njohin fëmijët e vet. Po tash verës është shumë sa me jam mësu të abdesin, me jam mësu gjumon, me jam mësu namazin, me jam mësu çka do me thonë reqat. Sa e babën e ka autoritet edhe e di se baba është njeriu që ja don më së shumti të mirën fëmijët të vet. Sot vazhdon për mbulesën, vazhdon për namazin, vazhdon dikush i thotë mos dil se nxehti i madh tash në pikë drekës me dal me fal xhumon. Ne shpesh na pyesim pse ju musliman thoni se deti është haram për muslimanin, mali është haram për muslimanin, liçeni është haram për muslimanin. Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Të nderuar vëllezër dhe motra, ju që e ndiqni podcastin Mejlis. Sonte misafire kemi hoxhën e nderuar Muharrem Efendi Ismaili, i cili na ka nderuar me prezencën e tij dhe i shpreh mirëseardhje në podcastin tonë. Mirë se gjetëm Hoxha Efendi. Zoti ju nderoftë, ju shpërbleft. Kjo është nuk se 3 apo 4 herë që jemi bashkë. Shpresoj se do të jetë muhabeti i këndshëm sikur se ka qenë edhe herave tjera. Unë jam të kalu këndshëm me juve, s'jam të i numru heq, a e para e pita heq nuk e di. S'ki faj, kur fillon numrimi negative, atëre mua dhe prishët rendi dhe pakson. Hoxhë nderuar, ne e dim se jeta e besimtarit është sfidë. Dhe çdo stine i ka sfidat e veta dhe sprovat e veta. Por, një lloj të sfidës së veçantë është edhe stina e verës, në të cilën si duket njerëzit ndryshon gjendja e tyre, aspiratat e tyre, ambicjet e tyre dhe mënyra se si reagojnë ndaj gjërave që ndodhin brenda stinës së verës. Si do të kishim mundur me bë një hyrje në këtë temë? Si t'i përkujtojmë vëllezërit tonë dhe motrat tona se koha që e posedojmë në këtë botë është amanet, edhe ne duhet të kujdesemi që ta mbushim atë me gjëra dhe me vepra që i do Allahu subhanahu wa ta'ala. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. S'pare, Hoxha Efendi, Zoti ju shpërbleft për ftesën. Allah shpërbleft edhe dëgjuesit dhe përcjellësit tuaj që përcjellin emisionin tuaj. Që me përcjelljen e tyre këtë emision e bëjnë më të begatshëm edhe më të bereqetshëm për gjithë neve. Dyta, përshëndes edhe idenë e trajtimit të kësaj teme apo të kësaj nevoje, me thonë, që tash në stinën e verës kemi na gjithë nevojë të ndalemi dhe këtë stinë të elaborojmë, të analizojmë, të mos e kalojmë vetëm si një periudhë kohore ku u zgat dita, u bë pak më nxehtë. I the pushim jam edhe sikur kur jemi në pushim çdo send është në pauzë. Po kjo është keq kuptimi i stinës së verës, se në stinën e verës ndrojnë punë, ama nuk ndalen punë. Ndrojnë aktivitetet, ama nuk ndalen. Ndrojnë edhe mënyra e veprimit, se të tjera adaptohen pakës me kohën dhe me motin, por nuk ndalen. Allahu ja ka dhënë njeriu atë prirjen e adaptimit. Njeri është një krijesë që Allahu ja ka dhënë atë prirje që e me mujtë mu adaptu, që prej një stinës që është verë me kalun në pranverë, e prej pranverës me u adaptu edhe me verë. Ky adaptim që është fizik duhet me automatizëm të shndrohet edhe në një adaptim i cili është psikik, që edhe psika jonë edhe qasja jonë ndaj kësaj stine do të ndryshon, të e kuptojmë se kjo si stinë, si begati, si dhuntie e madhe prej Zotit,
njëherë sjell me vete edhe përgjegjësi. E që kjo përgjegjësi është në shumë dimensione, është përgjegjësi intelektuale, është përgjegjësi fizike, është përgjegjësi familjare, është përgjegjësi edhe ndaj vetvetes, shoqërore, kolektive, është edhe përgjegjësi pastaj edhe ndaj vetvetes. Që edhe vetes faktikisht një nevojë që ka fizike dhe njerëzore me ja përmbush gjatë kësaj stine. Në sajt të kësaj do të kisha përmend porosin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që përkujton ummetin e tij për rrezikun e shpërfilljes së dy begative të mëdha që shumica e njerëzimit i shpërfillin ato, fatkeqësisht edhe i neglizhojnë. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun min an-nas, as-sihhatu wal-faraq. Të dy begati shumë njerëz i neglizhojnë, i nënvlerësojnë, i azgjësojnë, nuk ja hapin hakin. Si dush komentoj me të tjesë? Çdo lavdë do t'i përshtatet, thot shëndetit dhe kohës së lirë. Kur t'ja shtesh begatisë së shëndetit dhe kohës së lirë edhe pasurinë, që rinia sot i kanë këto begati nga prindët e tyre, dhe nëse neglizhon këto tre komponente për njëherë, kjo tamamile mund të them kështu është, kjo është një humbje shumë. Një humbje dhe një bombe tempume e cila pritet çdo moment me pëlqit. Do të thonë edhe me shkatru shoqërinë to. Nuk ka begati më të madhe se Allah me don shnet, me don kohë të lirë. Elhamdulillah, verës, zaten vera është pa virus, është pa sëmundje, është me ma pak argjime, vetë stina jemi ma të lumëtur, vetë djeli sjell lumëturi, edhe statistikat disponimin. Po, do të thotë statistikat botërore, njerëzit ma të lumëtur janë njerëzit në vendet ku ka më shumë djell. Dhe njerëzit që janë më shumë të depresion janë njerëzit që kanë ma pak djell brenda ditëve të vitit. Ku koha edhe moti është më e vrant. Po, ku është më e vrant. Dhe faktikisht verat tek ne duhet me sjell një ndryshim pozitiv, një angazhim më ndryshe nga ajo që është e zakonshme, shemo te studentët, te nxënësit, shemo ato mësojnë edhe gjatë vitit, po mësojnë për nota, mësojnë me stres. Qartë. Tash verës duhet ata me lexu, me vazhdu me qef, mbi ndërtimin e tyre. Pikërisht në lëmi që si kanë obligative. Ku e shohin veten se kanë mangësi në atë lëmi dhe kanë mungesë të informatave si një kulturë e përgjithshme të tyre që duhet të formohen ato si intelektuale dhe si njerëz të cilët kanë me na prinë në shumë sfera të shoqërisë tonë, tash verës do të kanë atë mundësi. Kanë mundësi që edhe mu çlodh fizikisht edhe psikikisht, duke shku në një vend, në një natyrë, në një mal, ne kemi, elhamdulillah, vende shumë të bukura, kodra shumë të mira edhe me ajër shumë të pastër edhe me natyrë jashtëzakonisht të bukur. Që e bën një rifreskrim të trupit, të shëndetit, të shëndetit edhe psikik edhe mirëqenjes tonë, edhe të lukit tonë njëkohësisht. Gjitha këto janë komponente që lidhen me neve. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ne ka bërë me dije se shumë njerëz e neglizhojnë shtetin. E neglizhojnë kohën e lirë. Dhe kur koha e lirë dhe shteti nuk shfrytëzohet për hajër, me automatizëm ka më shfrytëzuar për sharr. Dhe këtu na vije kronika e Zejs pastaj. Na vije kronika e Zejs. Shpeshtu shumë. Fatkeqësisht. Kronika e Zejs, kur tham nuk e kam përqendrim vetëm vrasjet, rrahjet, ato janë evidente, padyshim. Shifeni tash kronikën e Zejs sa raste të sa probleme ka na për diskotekat, na për pushimorët, vendet ku shkojnë njerëzit me pushu, na për tregjet, na për kështu me radhë të sa shtot kronika e Zejs, shkoku se njerëzit atë kohë të lirë, nëse se shfrytëzojnë në dobi kanë me shfrytëzu në të keqe, fatkeqësisht. Pa ko qelon status quo. Se me qenë se shfrytëzojnë është në pritjet e tyre, do të ka vendos priten. Pa të janë kandidat potencial për ka e keqa. Nëse njeriu nuk angazhohet për hajër dhe për të mirë, me automatizëm shejtani do të mundohet
të rinjtë e manipulon dhe ta shfrytëzon për ka e keqja dhe ajo që është e dëmshme për duke ja treguar atë si diçka e mirë, diçka e bukur, diçka e këndshme. Edhe e nxit dhe inkurajon ajo. E tash shtoja gjithë kësaj që na gjithë si prind, se ora edhe edhe ti jemi me një moshë, dhe fëmijët i kemi tinexhera, kupton. Që fëmijëve tonë edhe tash pushimeve verore, ta shfrytëzojmë rastin me adhon ndonjë qendar, kam kupton, ndonjë dinar gjaparas na shkopi thena. Ta kesi dhe një dinar në xhep edhe ai. Të kesi ta pije një çaj, një kafe, kur të ketë edhe ai edhe parë, kur të ketë kohë të lirë, elhamdulillah shnet kanë. Koha e mirë, rini njerëz e plot gjithandej, edhe tash llogaritë dhe gjithë këtë ta shfrytëzoj për ka e keq edhe që është e dashur. Me të vërtet, shoqëritë janë duke shku ka humbja në momentin kur ata kohën e lirë dhe këtë stin të verës nuk e perceptojnë si një begati, si një dhunti prej Zotit për më bënë upgrade. Qoftë në aspektin imanor, qoftë në aspektin intelektual, qoftë në aspektin psikik, qoftë në aspektin fizik, kimi na nevojë. Tash vera është aspektin e bamirësisë të ndaj tjerëve me kanë pikërisht konton e veprave të mira që i ki bosjesh dikujt, e ke ndihmuar dikant. Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës shoqërore që mu njoftu me shok. Sa njerëz vujnë nga vetmia. Tash verës është shonë sa me bon një shok, një mik, je më i mirë me u përkushtu atij, ai ti me të përkushtu. Po me bon një po mu njoftu, shifa, në problem më të madhe kemi se kjo se njerëzit nuk njihen me kushërit e tyre, me familjarët e tyre. Kisha një pyetje, a duhet me shfrytzuar këtë kohë me ripërtria të lidhjet familjare, me i kultivu, me i forcu edhe me i njoh fëmijët tonë, me familjarë që i kemi, sepse jetojmë në një kohë ku ndoshta kemi më tepër shok që nuk i përkasin familjes tonë, ndërsa njohuritë tona brenda familjes, se ka e kemi familje, ndoshta janë të cekta dhe shumë më pak kujdesemi. Padyshim kjo ajo është një element që pak njerëz e lidhin me stinën e verës. Ripërtirjen e lidhjeve farefisnore. Ta që gurbeqarët, ato janë familjarët tonë. Ato janë familjarët tonë, njëkohësisht ato i kemi edhe përgjësia ndaj tyre më mendoj se është edhe në dy anë, është edhe si mysafir tonë, se ato vinë mysafir të na. Dhe një statistikë që kanë fillu të përcjelli, kështu në formë interne vetë, jam të arë me një konkluzion se një pjesë e gurbeqarëve tonë, shkaku i mos kujdesit të familjarëve të tyre, apo shkaku i faktit që disa i shohin si euro kur vinë ato, erdhe euro, inë në 100 euro shpe, kanë fillu me smarë pushimet verore në vendlinjet e tyre. Pushimet verore shkojnë në vende tjera. Dhe kjo është shumë e rrezikshme për ato edhe për neve. Jo në aspektin material, se kam vëllai as pak atë. Është e rrezikshme se fëmijët e tyre humbin kontaktin me vendlinjen e tyre. Ato personalisht jo, qiftjem edhe qiftjot, ku të qesh në ondrat i shofmi nga zibat. Ende janë lidhur me vendlinjen e tyre. Po, ma fëmijët e tyre, nëse edhe pushimet verore shkojnë i bëjnë Casablanca, shkojnë i bëjnë aty këto, Maldive, me kalimin e kohës, kanë me fillu me humb çdo sens dhe ndjenjë që e kanë ndaj vendlinjes tyre. Këtu me automatizëm pastaj vjen në shprehje identiteti i tyre kombëtar dhe fetar. Se ai kur do të identifikohet me Shkup, me Prishtinë, me Tiranë, me automatizëm e disa është shqiptar e disa është musliman. Kur ta humba ndjenjë ndaj vendlinjes së vet, dhe atë sens që e ka ndaj vendlinjes së vet, shumë pak mbetet nga shqiptaria e tij dhe nga islami i tij, si sens dhe si ndjenjë në veten e tij. Dhe kjo vije si pasojë e faktit që na si shoqëri, si familjar tyre dhe si domaçinat të vendlinjes tonë, do të nuk i mirëpresim ashtu siç duhet gurbeqarët tonë, familjarët tonë. Edhe mos mi pas familjar në ato. Kemi një farë detyre dhe obligime të tyre. Ka filluar me u vërejt një lloj ndryshimi të mentalitetit, mo kjo gjenerata e re e gurbeqarëve
janë rrit në kushte ndryshe nga ato që i kemi ne këtu. Edhe vëret një lloj mos përputhje të karakterit, të interesave, edhe e ndin vetveten sikur ka ndarë në një vend që i kufizon shumë. I kufizon shumë, edhe madje edhe me një farforme edhe i nënçmon shumë. Unë me një paraqitje para disa viteve pata majt një ligjërat ku gurbetçarët toni pata e emru me emrin kurbanat e vendlindjes. Ato janë realisht kurbanat e vendlindjes tonë, e vendit tonë. Ato kanë dalë jashtë për me sakrifiku. Për me sakrifiku, ato kurban ka e kanë bo veta. Andaj kurbani është sakrificë. Tash ka ndodh, të parën gjë që ballafaqohet me 5 motor pritjen kufi. Se ju kujtohet kufinve tona, t'ju bie sistemi bash që ato deta, kupton? Edhe ju kujtohet me marr pauzë. Ju kujtohet doganierëve, nëse paska dogan du dashka kontrole detajzume me bo. Ata i kanë robat e veta, me një vetur, çka do të mshefe, çka do të shtijaj. Edhe nëse ka si ndonjë dhuratë, ajo është... Ato gjëra tjera na e dim ka kalojme, gjithë na ka kalojnë, e dim na, ajo është informat publike. S'ka mbete gurbetçari i cili punon atje. Sekret publik, si. Sekret publik, e na e dim që na e dim atë që ju e dini. Ashtu i bija asaj pune, ju ka mbet tash me bo kontrole detajzume ndaj gurbetçarëve to. Edhe pa ta kritiku publikisht do thotë qeverinë atëhershme për sjelljen jo korrekte ndaj gurbetçarëve tonë që vinë në vendlindje, për 10 ditë edhe një ditë i kalon aty në kufi tuar, një ditë i kalon të shku, të prit radhaj, edhe nervoza, edhe sikleta, edhe mërzia. Tash unë se kam problemin te baba i tij, e kam problemin te ai fëmia, traumat që i ka, thotë, ka shkohet atje. A shkohet atje. Pastaj do të vjen në radhë. Ose ku është ai shkupi sa të dalë kërkundi? Po, sa të dalë kërkundi, pastaj ku është ai problemi me radhë që vije pastaj ajo aksioni policisë trafikut që si me dalë me gjujtë strigat, am kupton, targat e huja, si cëdhen me këshin mi gjetë do një behone edhe me dënu pak, me amar. Jo me dënu, po... A është... Kjo s'është në regull. A është regullë kjo se disa gurbetçarët gjithë, ne i respektojmë edhe llogaritim se ato kanë dalë në gurbet për me e sakrifiku vetën për familjet e tyre. Se shumë prej gurbetçarëve ua kanë ndërtu shtëpitë vëllezërve, ua kanë rregullu jetën, i kanë shkollu ndoshta fëmijët e vëllezërve dhe kështu me radhë, vazhdimisht kanë qenë në ndihmë të familjes. Por kemi edhe situata të tilla kur vjen gurbetçari edhe atë që zguxon as me paramendum perëndim, këtu te ne parkohet për shembull mbi një hapësirë të gjelbërt. Mbi barje ka i betonër. Ose ka bloku diku rrugën edhe janë edhe momente të janë evidente këto, po jo edhe atë shumë edhe me sikur e llogaritin se kjo është këtu s'ka ligj, s'ka shtet. Bëre çka dua të bëj. Ose pak nuk tham se janë shumicë, po mendoj se edhe hiperbolizohet kjo pak me një farë mënyre. Generalisht janë të kujdesshëm, janë të vëmendshëm. Generalisht misafiri ban edhe mualit pak. Ban mualit pak, se misafiri kemi. Sa atje në gurbet, bine këtu pak e të bine pak marrë mas të letë kenë. Unë si hoqë këtë përmende sparjerë publikisht, pikërisht në sezonat kur vinë gurbetçartë, se unë shërbet e xhamia i Sabeut edhe aty janë parkingjet, gjithë e din. Në sezonat kur vinë gurbetçartë, unë nuk dal me vetur që një parking tjetë më tepër, më i lirë për gurbetçartë që vinë. Me qëllim që ato me pas një komoditet më të madh, edhe e dyta që edhe tregu, pazari dhe çarshia të ketë një mishteri më tepër. Una aq mundem të bëjmë, vetura tjera, po edhe gjithë e dinë se miqtë e mi shokët që punojnë pazare dhe që kanë dyqane, ju tham në sezonat ku ka turista, gurbetçar, mos hajde piserove në bit pazar me vetur. Lejat parking për një mishteri tënde, se çaj do të jetë mishteria ytë, ai do të bjen buxhet në dyqanin tonë, tezgën tonë, ai do të dalë me vizitu pazarin Qarshin dhe tollat e vete te ti ka me harxhu. Po nëse unë si lo vend, ti si le vend, ai tjetër nuk i lën vend. Ai s'do të ketë ku mu parku, ka me shku një zgjet, ka me shku si ti madh.
Atje aja ka siguru parkingin. Aja ka siguru parkingin, i sigur Edhe të e pagun. ka siguru. Edhe e pagun edhe e ka siguru parkingin. Edhe e ka nërhije vetura. Edhe nërhije ban shopping. Nuk dirë sot të bërë shopping. Ta shaj ka ardhen mysafir donë me e pas një komoditet, realisht që atë komoditet dhe institucionet tona du të me qenë pak mas syqele dhe me jam mundësu atyre. Shife, hoxhën Talha që vjen prej Gurbetit për shembull, që është i lindën këto dhe ka jetu 20 vite këto, me përzon kadera i ka me i ka gjami në Shkup. Se ja di rrugë të gë. Po, ama thmija e ti s'vjen ma. Ajnë pushimin e ardhshëm, si ti ban 15 vjet, 16, aj kur ti kujton traumat e parkingut, traumat e kolonave, traumat e kufirit, traumat e policisë asret me të pa me targat huja, aj s'vjen më në pushim veror. Ka ndonë gjyeti. Po, aj s'vjen më në pushim veror në Macedoni. Aj do shkrej pushime veror, ka me bo kritësisht dikun tjetër, sikur është ndodhë fatkeqësisht. Me një gjenerat brezit tret ose të katërt të gurbeqarve ta. Që më nuk kanë ndjenja edhe kur ti folish, ati dhe më i është gërdit, të unë e kam trauma. Nëse gjenerata e dy... Mos folmi se migja i edhe notë se s'ja ka pru 500 euro, 1000 euro, 3 veta vini kërkojnë ka 2-3.000 euro, borgjë më njerën atë natë në bromje, një 2.000-3.000 euro se e kam një darë, se me ka... Të ju atje në dru i kini atë në gjithë. Po dhe... Për ka 500 euro krejtë. Kjo është ka bëjmë, o që e fendi. Si lulle im një në për fatkeqësisht si trajtojmë në këto tema. Hoqë ndërruar. Adi, alo, pa i thonë është Të pakës të Gurbeqart. A mendon se ne si o gjallar, apo si institucione fetare, bëjmë diçka të mirë dhe një organizim me të cilin do t'i presim Gurbeqare, do t'i bëjmë që të ndihen sikur në shtëpinë e tyre. Sepse ato në raste që ndodhë njën vjetë, ose 2 herë në vjetë vinë Gurbeqarët edhe me vizitojnë. A mendon se është mirë që institucionet shteti po se po? Po bilim, nëse nuk e më shtetë të banë Bashkia Islame apo Hoxhallar, që me organizu disa aktivitetet të veçanta për Gurbeqarët, që ata të ndimet vetën se me të vërtet janë të mirë se ardhur, edhe t'ju tregojmë se ne ju duam, jo pse ju na sjell 1 euro, po ju duam se jeni vëllezërit tonë dhe motrat tona që keni sakrifikuar, se dhe shumë nga projektet fitim prurse apo biznese që janë këtu, do shta janë për shkaku i financimit e investimit nga ata. A mendon se është mirë që, për shembull që Bashkia Islame, që më organizu një sërë aktivitetesh të dedikuara vetëm për Gurbeqarët? Pa dyshim që se ka nevoj, se duhet, mendoj se duhet. Momentalisht kam betë në suazat një kujdesi pak me thonën ma individual. Për shembull unë e di se gjitha muftinit e po edhe riaseti, gjitha delegacionet që vinë tash pushime verore nga diaspora i pranojnë. Kanë vizita, kanë mirë njohja ju më dajnë, i kumë pato. E di që gjitha xhamit ju më ofrejnë mikpritje Gurbeqarëve, imamat, pas namazeve, para namazeve, shemo i japim disi me një forme dhe kujdes të veçantë në manifestimet, organizimet që i bëjnë ledhimet shtëpiat e tyre, se kanë qefa, bëjnë një synet digine, ka një mbledhim për shembull, ju thut pak edhe xhamatit që janë, tash këto 10 ditë ka ditë më të përkufizume, nëse e bëjen këtë datë, mos në këtë datë, se në këtë datë e kam, për shembull e ka synetien filone, apo e ka mbledhimin të shtëpia filoni që ka, se e ka ditë të numëruar realisht. Apo për shembull terminet e niqaheve, mbledhimeve, kur ti përcaktojnë, ju përgjigjemi si imam, për dallim prej atyve që janë këtu, që më ka një protokoll të përcaktimit të datave dhe xhamia tu alon disponim nëse kanë qef, se ndonjëherë kanë shtëpiat, ndoshta janë banesa apo i kanë shtëpia ndërtim me sipër. Në Shkup po flas, ndonjëherë u alon dispozicion edhe xhamiat që niqahat edhe disa mbledhime minime thonë t'i bëjnë në xhami.
që më herët s'ka qenë kjo si një praktik, është një praktikë e re, pse nevoja e kërkon një gjë të tillë dhe na si imama jemi përshtat asoj kërkesit që e paraqesin gurbetçarët tonë dhe kemi gjetë mirë kuptim në kërkesën e tyre sbashku me këshillën, edhe pse nuk është lehtë, për shembull se pas hyrjes dhe daljes tyre, pastaj kërkon angazhim xhamia që të rikthehet në gjendjen e mëparshme që ka qenë në forma dhe në mënyra të ndryshme. Por se ka nevojë për ideja pak në një nivel më të lartë, unë mendoj se definitivisht ka. Vjet kishte nëse se gaboj Bashkia Islame një organizim në Tabanovc, i prit ke gurbeçart me ujtë freskët, e stafi qarshijës vitin e kalum, në mes të qarshijës disa punkte i ka pas ku ju shpërndante falas, po flas ujtë freskët gurbeçarve dhe shërbimet. Kishte banera, mirë se vini. Banera, mirë se vini. Dhe këto janë inovacione në mikpritjen e gurbeçarve që na duhet t'i zhvillojmë edhe më tepër. Por natyrisht se për t'u zhvillu kërkojnë mendime konstruktive, ideja, dhe natyrisht edhe reale me qenë reale dhe të mundshme për t'i realizuar. Tash nëse një hoxh nuk shkon te esnafi i qarshis të ndalet ndonjëherë taj punkti me pi një ujë dhe me shpërndan një ujë, normal që edhe ata do të plagështohen një ditë. Se ma të thirurit në këtë mikpritja dhe shembullit du të me qenë na o gjallarët. Sikur se punkti që ishte në Tabanov, se di këtë vita, ashta nuk është, nuk kam informata. Po atje kërkon për shembull atyre aktivistave që shpërndojnë atuj për shembull një hoxh i Shkupit, një i Kumanovës, një i Gostivarit, i Tetovës, për shembull ta dhej veturën në kas shkon një gjysmë ditë e trin me ata. Sa do të ishte stimuluese për atë. Gjë që se kom bënë për shembull. Unë e kom bënë qarshi, po, kam dalë të esnafe, e kom pi një gotë ujë, po edhe dykujt edhe e kom dhonë një shishe ujë. Thjesht një simbolik, vetëm për të, se ato zaten edhe nuk kërkojnë ma tepër prej neve, po thjesht janë momente, një fjalë urate, një dua dhe një... Atyre ju mungon vetë kontakti, komunikimi, fjalë miradije, do më thonë, fjalë të mira, busqeshja, këto janë ato gjëra që ata i bën që të ndjerë. Edhe ja zbukuron vendlindjen edhe e inkurajon të përmarrë edhe vitin e ardhshëm. Pastaj na nëse i humbim gjeneratat rinin tonë që kemi evropiane, na do të humbim edhe kontaktin me diasporën tonë. Kemi me humb kontaktin. Si derisa është Haxhi Baba edhe 5 vjet, 10 vjet ka me majt kontaktin me neve. Në momentin që ai ndron jetë, bëhet për rahmet. Ai në familje kemi rreth. Djali Haxhi Babës ai ka vdek plaki, ato 3 fëmijë ndoshta njerë 5-6 vjetë vinë, edhe vinë ndoshta për ndonjë punë, dokumenti, diçka zyrtare. Ndërsa që tërheqja të me ardhë, me vizitu vendin e babës vetë, apo gjyshit vetë, me u taku me njerëzit e vetë, me fisin e ti, kjo pakës ka filluar që të... Adeti Shkupit është kur vinë gurbeçartë që mi thirë në darka, në drejka, po i tregoj kështu me vizatu pak o gjefendi. Dhe më mi trajtu ato të mamile si mysafir të nderum dhe të privilegjum. Me uqit një fli, mi qumë me një park, me një levaz, do të thotë me ndejt pak me ta, mi vizitu të shpia, po me ju gjetë ndonjë të njofshëm për ndonjë x dokument që kanë nevojë, sa ata nuk i din edhe institucionet si duhet, po edhe nuk i din edhe procedurat administrative, pse ndryshojnë normal me kalimin e kohës, që një vendalime thonë, unë do vi nesër me ty, i të so probleme, kam një shok aty punon, ai na tregon çfarë formulare me mbush, ku mi bë pagesat. Janë gjëra thjeshta teknike që na duhet me ju ndet afër, sikur okonën dhe është tradita tek ne. Që zguzojmë ato gjeste të mira, ato adete të mira, shembull i ka ndodhur një defekt të shtëpia, a një qeshme, a një asja, në këse ja gjenë mjeshtrin, ja qonë, i thue mu se kestis, pëse është gurbeçare, me një çmimi, se na e dim sa o çmimi. Ama i që vjen për Zvicra me ndonë se një me 50 euro me ndru një qeshme. Unë sot në hudë e pata një pjesë të hadithit këtë të pejgamberi sa se nëse ke këto 4 cilësi nuk mos u brengos, edhe nëse kretë dunjan. E para ishte ruajtja e amanetit. Ne këta njerëz, realisht, i kemi amanet. Nëse ne nuk bëhemi sebeb që ato t'i forcojnë lidhjet me vendlindjen e tyre,
e të mbeten në kontakt, ato do të shkputen se atje në perëndim nuk është që ato ju mungon diçka nga kjo dunjë. Po dunjën e kanë më mirë atje se këto. Më mirë atje, kurset i kanë më të mira, edhe spitalet i kanë më të mira, edhe do thonë çdo shërbim e kanë në nivel më të lartë se atje. Por atje ju mungon ajo që ne e kemi si musliman. Fjala e mirë, ngushëllimi, ndihma në momente të caktuara, se ato do të mundu me gjetë dikush që i ndihmon, po çdo gjë është me faturë. Fund të jep faturën. E dëgjoj dje një dokumentar, një shoqe i ofrohet shoqes me ndihmu në rastin e shkurorzimit. Thotë, mos u mërzit që unë i njoh procedurat, edhe unë ndihmoj, ja shkruan ankesën sensën, edhe në fund, të më dohet se ajo, o të më bëhet se o shoqe ime, do të me jep faturën, $152,000 mi ke borxh. Çdo send ja ka llogarit, kur ka bisedu në telefon sa ka kushtu, kur ka ndodhur gjysmore për me shkruajt një kërkesë, do me thonë, këto gjëra të ne në shkup tek musliman përgjithësi akoma i kemi kështu fisabilillah edhe ashtu do të me vazhdo. Do të me vazhdo. Dhe kjo është veçoria jonë. Po. Edhe kjo është edhe veçoria e gurbeçarëve. Shive s'ka gurbeçar bota pi vendeve tjera që ka dalë jashtë me ushqy familjen këto. Veç tonët janë shembull, ne jemi shembull unikat jemi. Shembull shumë që na mund të krenojmë në gjithë botën. Që veç gurbeçar shqiptarë janë që kanë dalë në gurbet me ushqy familjen. Një ka dalë 10 kanë hangër këto. Qartë. E tash parëm dhe ato 10 mja këti shpinin ati, mës me marë në dorë askush. Son rregull. Po, ideja tjetër çka është, realiteti tjetër, se që ato kretë buxhetin, njerësën, jetën që e kanë shkri, kanë grumbullu, po vinë po investojnë këto tek ne. Madje edhe logjikë ekonomike nuk ka ti mu sjell keq ndaj një investitorit. Më kinez vjen me investu, i rinë gaditën gjithë. Vjen gurbeçari jon, për shembull, ai ka me ndrejt shtëpinë këto, si që dhe këshirë me grabita, ka daleve se ato tolla ka milionaj këto, ka mi marë mjeshtri, ka mi punsu, komuna, do të përfitojnë qka që familje, këtë mënyrë të menduarit. Ajo është një makineri që angazhot në ndërtimin e asoj shtëpisë, që shumë palë fitojnë nga e. Këtë që njerëzit që nuk e njohin dinin, japin përparësi diçka që është ma shpejt, po momentale, ndërsa haron atë që është në fatgjatë, se biznismeni i vetëdijshëm, vigjilent, ai çdo rje përparësi asaj që është e vazhdueshme, sesa asaj që është momentale. Ajo që momentale sot edhe mbaron. Por ajo që është e vazhdueshme është edhe buxheti, andaj ne që i përmendëm këto 3 faktorë që janë hoxhallart. Ai domethënë prijesit fetar, shteti edhe familja duhet me pas sjellje konstruktive ndaj gurbeçarëve ta. Se na me automatizëm atyre, hoxhallar të zbukurim atyre trive islamin. Dhe i bëjmë musliman më të devotshëm. Nëse edhe hoxha i shef ato si një euro, si një shans, përfitim momental. Nëse shteti se kupton se buxhetin e mbushin pikërisht ata njerëz e nuk merr masa që ta rregullojë mikpritin e tyre në kufin, që sa më shpejt me kalon. E rrugës policia mi përshëndet, mi respektue, jo mi ndalë mi dënu për gjëra banale, mi maltretu për pak e për shumë. E familja, paramde mi prit ato me balonat kuq, mirë se erdhe, paramde mi prit ashtu. Jo mi prit na ditën e parë, këshire të mirë mi vesë që kjo hirja këto, a jemi a jotja, pa e 5 ditë, 10 ditë vjen. Tash ki gjeti me do megjët para 200 vjetëve që si kanë do pleqta. Po leber atë njerën një 10 ditë ka arë të pushoje. Aj tjetëri qkoje, ka i dihone, aj një 2-3 mijë euro bosh, 10 vete ka 2-3 mijë kërkojnë, aj tu du të marrë vitin arshë. Po, fakt kemi ma... Nuk është përëndimi aje që ka qenë ma herët nga aspekti i fitimit. Po e fendi edhe në qoftë mara. Edhe me kam, po. Ka dalë veri i filet le ta bani na gjumi lath ashtë. Le ta shef një shpijen e vetë nesër, a i ka këtë në regulla si ka pastaj. E na, kjo është një element i verës. Mos flasmi shfrytëzimi i verës me fëmijët tonë. Sa baballar si njohin fëmijët e vet? Baballar nuk i njohin fëmijët e tyre. A dini sa baballar nuk e din se fëmija e tyre është shahat?
A disa baballarë nuk e din se fëmija e tyre ka hyrë bilik. Që ai më ka obligim me fal namazin. Shembull nuk e zgjon ta falë namazin e sabahut. Ose sa baballar edhe nëna nuk i din ku i kanë fëmijët, në orën 11 natës, nuk e di ku e ka fëmijë. Ajo është alo më serioze, Xhefendi. Ajo është po flasun e nuk njifen me fëmijët e tyre. Nuk e din se ta klas janë, nuk e din në cilën land kanë problem. Pyeti sa baballarën e kam anketu. A din fëmia yt, a dit marrë abdes as din. Po tash vere so shumë sa me jam mësu të abdesin, me jam mësu gjumon, me jam mësu namazin, me jam mësu çka do me thonë reqat. Me marrë me veti ku do që me marrë me veti, tash i lira, sa shko. Sa baballarë nuk e din se fëmijët e tyre kanë problem. Është një fatkeqësi që prindërit i shohin fëmijët jo si begati, jo si diçka si mundësi me fitu sevape duke ja mësu, duke eduku, po e shohin si barë. Ej, mos ma lemu. Merët i thotë shoqë, sa e shoqë dhe mos ma lemu. Merët i? Merët i, fëmija telefon. Mbetet mes fëmija, pastaj deli ashtë dhe gjenë nëj shok i cili Ka me avizatu dhe ka do të tash verës na është shansa mundësia mu njoftu s'paler me vetë-vetën tonë. Me pa, i kujimi, ai mu shikun pasqyre ai, s'jamo ai që isha vitin e kalun. Ka dalë, ajde këtë verë, ta shonë. Ashtu numri i kjeve të bardha. Po, nuk ndalët e procese në ato. Ato janë procese, o gjatë. Edhe, pa tjetër na mu njoftu me vetë-vetën tonë. Mi plotësu mangësit tonë, mu njoftu me thmit e tonë. Me kuptu thmit e tonë. Me ka thonë, ibde bi nefsik e thumë bimen të ullë. Fillon me vetë-vetën tonë, në aspekt, fillon me vetë-vetën tonë dhe pas të ato që i ki në familje. Sa prind për që nuk e di se thmija e tyre ka nevoj i kartë koha për martes. Ose sa u se pyt. Befasohë më ndonjë kur i shoh do fëmijë që s'm ka shku në ndërmend se ato përdorin fjalë banale, shahen, apo pinë cigare. Do shta diçka tjetër që është marrë anë të cigare. Kur befasohëm i shoh me cigare në dorë, i shoh të fol fjalë nga ma të shëmtuara duke u shah njëri me tjetër. Unë një ditë një trije pas thot, a e din baba tash se pi cigare? Tha jo se din. Tha shto cigaret kuj, ma thonë në gjep, tha në shpi një dalë. Si ka mundësi thash ti në gjep i ki cigaret babajt? Thash, a kur si në dhomë? Tha kur si baba me na kontrolë? Edhe diçka thot, privatësia jeme është zguzon ti me prek gjepet. Unë kam të drejtat e mia, thot mia i thot prindërit vet. A e prindi jo që interesohet, edhe ajo është në ato drejtet e veta. Një prind që e ka eduku thmin e vet, thmija vet këtë fjallë si a thot. Si a thot. Sa e babën e ka autoritet edhe e din se baba është njëri që ja donë më së shumti të mirë në thmijet të vetë. Por fatkeqësisht sot është në ardhje një gjeneratë e cila thot ne kina të drejta tona, unë për shembull prindim se në më detyron që unë të mbulohen, zguzon. Prindim klasa 6, vajza thot, prindim zguzon, unë përzimi me ka do të martonë unë. Se unë e thot atje temet. Shife, ka shumë dallim mes detyrimit dhe përkujtimit dhe edhe kujdesit. Kuptoj, po. Po, du me thonë se shpesher, kjo gjeneratë e re edhe kujdesin e prindërve e keq kuptojnë edhe si një imponim, do shta e trajtojnë. E vlerësojnë si një imponim, si një detyrim i cili nuk ju pëlqen atyre. Nuk ju pëlqen. Ne nuk kemi, në qantë si o gjallar, ne dimi se në fe nuk ka dhunë, nuk ka detyrim në fe. Për me në shaj, fel jo, min kush do në të besoj, kush nuk do në më të besoj. Një mon kjo, janë gjera tjera. Po ne, për shtire dhe vetën tonë atje, shpeshe kemi dështu në këtë aspekt se nuk e kemi kuptu rëndësinë e komunikimit, rëndësinë e mundësive që Allah çdo ditë na i jep që ne të ndikojmë pozitivisht tek njerëzit tjerë. Tu ka një mundësi e taku me ndonjë person, pse mos me lojnë përshtypje të mirë, që e me thonë, valla ishte musliman dhe ishte i sjellshëm, mi dha do këshillat mira, mi tha do fjalë të mira, se paku më ka orsilë mirë, po orsilë mirë. Spaku një kujdes mja. Unë kur parkom, ose kur ndalëm të parkingu të gjamjene së shot dhe ka një pys, pika jeni, ku jeni në gurbet, kësi e ka jemi në kjo vend. Parzit që më në mas namazit gjumos, kishme një mysafir i Kërqovës, jeton të në Zvicër. Edhe pas asoj e pyta, s'pare e kësha ndëgju një fshat në Kërqovë, ma përmendi emrin, edhe pas namazit gjumos, i thash, a ka mundësi ta pim nga një kafe me ty, nëse i kjarë prej Kërqove në Shkup, është ma gjatë s'kam kohë se kam emision pas gjumos.
emisionet që jemi në atash, po thash një kafe kisha, gëzu shumë. E pim nga një kafe, bashkë edhe, ata s'kan nevoj as me pagu ti kafen, asona, s'kan nevoj as me pagu ti drekën, se kështu Zotit i kanë në atë aspekt, a i ka nevoj për një respekt, për një ndjerë, për një kujdes. Ka ardhë prej Kërçovës, prej Zvicre ka ardhën, ma shtisht, prej Zvicre ka ardhën, Kërçovë, prej Kërçovës ka ardhë Shkup. E ti shtash, mu sjellë keq me te, edhe mos me tregu min kujdes kanë nevojë me ndigju një fjalë. Po, vallai. Hajde tot me fjalë e shef se ti po veç me pyet ku je. Nuk e shikon telefonin, po e ndigjon edhe e çajni bashk hallin apo ndonjë derë që ka. Kjo është shumë një faktor i cili është në zhdukje. Kjo mënyrë e sjelljes është në zhdukje, njerëzit janë preokupuar me vetveten e tyre, me problemet e tyre, me ideet e tyre, edhe e kanë harruar atë që njeriu kur sillet mirë ndaj tjetrit, ai realisht edhe ndihmon edhe veten e tij. Se ti krijon një kanal të komunikimit, fillon një bisedë të këndshme e cila të ndihmon ty që të lirosh nga ndonjë stres, nga ndonjë presion, nga ndonjë ankth dhe kështu me radhë. Hoxhë ti e përmende se njerëzit janë shumë të pakujdesshëm ndaj begatisë së kohës që Allahu na e jep. Stina e verës është stinë të cilën besimtari vazhdon rrugtimin e tij drejt Allahut subhanahu wa taala, sikur se ka qenë edhe në pranverë, edhe në dimër, edhe në vjeshtë dhe kështu me radhë. Por tash në verë, ne si musliman ballafaqojmë një problem i cili është goxha i rrezikshëm. Problemi i zhveshjes. Fatkeqësisht, diçka që nuk ka qenë karakteristike për Shkupin ton, zhveshja e tepërt, tashmo fillon edhe në lagjet tona, në mahallat tona, shohim një zhveshje apo shohim një lloj të veshjes e cila më tepër zbulon sesa mbulon. Si mundemi ne si xhallat që të ndikojmë pozitivisht me ngrit vetdijen? Nëse jo nga aspekti fetar, bim nga aspekti mjekësor, se është rrit përqindja e kancerit të lëkurës. Këta vajzat të reja, këto gra, sikur nuk janë të vetëdijshme se vetveten e shtin në rrezik, jo vetëm për imanin e tyre dhe për nderin e tyre, por edhe për shëndetin e tyre. Hoxha, sindromi i mashtrimit shejtanit në stinën e verës nuk është i ri, është diçka ka hamatshëm. Andaj Allahu Azza wa Jall këtë ndodhi na e përshkruan në Kur'an ku munafiqët kanë thonë la tenfiru fil harr. Mos dilni kur është nxehtë. Betejë të Bukut. Betejë të Bukut, pa kjo është si rregull që munafiqët gjithnjë kanë shfrytzuar nxehtin si alibi me bë diçka të keqe e mos me bë diçka të mirë. E që dikush tash thot mos u mbuloni tash verës se nxehtë është. Kjo është ajo simbolika e asaj dhe ajo mendësi vazhdon deri në ditën e sodit, atëherë ka qenë për betejën e Tebukut, sot vazhdon për mbulesën, vazhdon për namazin, vazhdon dikush i thot mos dil se nxehti i madh tash pik drekës me dal me fal xhumon, nxehti ishte sot realisht. E dikush i thot po shumë nxehtë ju trini, s'kini vak. Mos dilni se është nxehtë. Atëherë kanë thonë mos shkoni në Tebuk se është shumë nxehtë, në betejën e Tebukut. Trejave ju thot mos u mbuloni se është shumë nxehtë dhe Allahu Azza wa Jalla ju përgjigjet këtyre dhe thot kul naru jahannam ashaddu harra. Thuaj atyve se xhenemi është më i nxehtë. I thret që ta bën atë llogarie. Po, llogaritjen. Po, nuk kur s'mund të jetë i nxehtë arsye dhe alibi që njeriu me thy një ligj të Allahut që është natyrshmëria e njeriu. Ligjet e Allahut janë në dobinë e njeriu. Dhe natyra e njeriu i pranon si të mirë dhe si të tilla, si të natyrshëm. Fitret, natyra e njeriu është natyra e njeriu është që ai i cili e ka likurin e mbuluar është më i sigurt në nxehtë se ai që e ka të shpalosur. Rregull është kjo. Nash me miksi, nash me fen, si dush. Është që hoxh nëse mundesh me elaboruse
Allahu nuk kërkon prej te që ti ta mbulosh vetën me tesha trasha, me tesha dimrit që me arrandu vetës. Kjo më është një, për shembull, feja gjitha Dinu jusër. Te femrat është alo ma letë, se dhe më ndafsh ju lejohet atyre. Qartë. Mund të veshin më ndafsh, që këtë nxehtë fare mos ta ndjejnë, domethënë. Ka edhe materiale të ndryshme që e zbresin temperaturën -6, -9, do nëse temperatura jashtë është. Gjitha janë. Po puna është se thjesht shejtani manipulon me njerëzit dhe njerëzit e mashtrojnë edhe vetveten me një farë forme. Se fundja i nxehti në vendet tona është një muj e gjysmë. Kulminacioni po flas që vjen prej 30 deri në 40 temperaturat. 40, 50 është, më shumë nuk është. Pastaj fillon 28, 25, 32. Është e përballueshme. Është e përballueshme dhe janë disa orë në pyetje. Është në pyetja prej orës 11, 12 deri ora 4, 5 është. Pastaj intensiviteti i të nxehtit bie. 4-5 orë janë pyetja. Së fundi në çat kohë askush nuk del, gjithë dalin kur ka fllati. Po dhe kur do të fllatë deli zhveshën. Edhe mjeku thotë kur dini me tesha mbuloni se rrezatimi ultraviolet është shumë i rrezikshëm. Feja s'ta ka obligu ti mu vesh me tesha të lashtë. Ta ka obligu me mbulu avrejti. Për meshkuj dihet sa është avrejti, për femrat dihet sa është avrejti. Çfarë materiali kemi përdor? Është çfarë ngjyre kemi përdor, është krejtësisht e drejta e yte pastaj. Me rëndësi është mos jetë rroba e të dukshme, mos jetë e ngushtë, mos me përshkruaj trupin. Mos me përshkruaj trupin, tjetra, domethënë është në vullnetin tonë dhe në dëshirën tonë dhe pastaj. Që feja ta tregon se është shumë e lehtë për të zbatuar para që po si ka mundsi kjo, po si jetojmë na. Si jetojmë na. No, sikur gjithë tjerët edhe na jetojmë. Si jetojnë gjithë to femra me mbulesë. Edhe ato janë femra me mbulesë në vetë të botës arabe. Jo me botës arabe, jo në Evropë. Jo në botën arabe, në Evropë jam të fort. Si jetojnë ato gjithë ato femra në Evropë? Po edhe në Evropë gjithandaj ka femra me mbulesë. Si munden ato me mbjetu? Afër saj një tjetër pa mbulesë, po muj ka me mbjetu. Po tjetër kund është imani është në pyetje. Nuk është në pyetje sa mundet me përballu ajo. Përkundrazi, me mbulesë, më kujtohet një intervistë një motrës muslimane dikon nuk e dim perëndim, sa më kujtohet, me një emision përmend që thonte i pa në autobus një femër e zhveshur më shikonte mua, ajo thotë mua më dhim beste ajo si ishte eksponuar në rrezet e diellit të rrezikshme, që janë kancerogjene. Thotë ajo ishte eksponuar, unë isha mbuluar. Si isha eksponuar. Ajo më shikonte mua si diçish, kjo për gjëna, unë thosha e ngrata nuk e din se edhe kishte ajo thotë edhe kishte simptome të kancerit në likur. Si duket ishte e shkolluar, ajo që e dinte me identifiku simptomet e kancerit në likur. Ti shumë mirë e ceke hoq, qëllimi jonë apo qëllimi i islamit është që të ruan jetën njerëzore. Kjo është synimi parsor i islamit. Të mirën, do bimë në njerëzimit përgjithësi. Por, o shumë e rëndësi që atë që e bën të bësh me motivin e imanit, do të me që me buru prej imanit tonë dhe prej bindjes se ti i nënshtrohesh Allahut subhanahu wa taala. E nëse kështu e kemi piknisjen, çdo gjë do të lehtësot. Dhe çdo gjë ka alternativë. Çdo gjë ka kemi piknisjen, ne kemi edhe modele, ne kemi shembull vajza të mbulume, treja e më të moshume, shembull që kur ti pyesish, se thotë çka, su pengon hiç mbulesa? Bile thotë jam më rahat, jam më e mbrojtur, jam më e sigurt me mbulesë. Në gjitha aspektet. O që dhe pyetja e fundit për sot, sezona apo stina e verës është edhe sezoni i pushimeve. Ne shpesh na pyesim pse ju musliman thoni se deti është haram për muslimanin, mali është haram për muslimanin, liçeni është haram për muslimanin.
A bon pakës me ua qartësu këto mesele se nën asë njëherë, asë kush prej hoxhallarëve nuk ka thonë se pushimi është diçka e ndaluar. Përkundrazi, pushimi është diçka që mbetet në vlerësimin e individit. Çdo individ vlerëson se a ka nevojë me pushu ajo dhe si ka nevojë me pushu. Dhe si e percepton pushimin. Shembull, ai që punon punë intelektuale, ai pushon duke punuar ndonjë punë fizike. Ç'është? Del mal, prej në dron, punon i kin ato pemët, i pastroni, kosit badin. Aty e gjen pushimin me të vërtetë. Nuk është pushime dalë në deti, me u zhvesh, me u rrezik, edhe me shkon një imponim që mundohen disa pushime me imponu njerëzit me perceptu vetëm me mbyll shtëpinë, me hin kredi 5.000-10.000 euro, edhe me shku dikon sa më larg, edhe me një vend sa më jaban xhiku ndesh. S'do me thonë aja. Njeriu pushon duke qenë bashkë me familjen e vet, i përkushtohet familjes. So është gjithkohës rrugëve, gjithkohës është në punë, me biznise sen, e shfrytëzon, ose është mësimdhënës, profesor, intelektual, e shfrytëzon pushimin veror, ai pushon duke ndecë bashkë me familjen e vet, në shtëpinë e vet, mallën e vet, ose në shtëpinë që e kanë në fshat, ose në një dalë në një periferi. Askund në fejnë nuk shkruan se dhe asnjëherë s'ka thonë se deti është haram. Askush nuk thotë se dalja në mal është haram. Askush nuk thotë se liçeni edhe lumenjt janë haram. Përkundrazi, ato janë halal dhe begatit Zotit që Allahu na ka dhënë që na me i shfrytëzojmë. Ka kryer enkas për besimtarët. Enkas për besimtarët. Dhe këto janë të mirat Allahut azza wa jall. Andaj Allah i thotë njerëzimit femshu fi mena qibiha wa kulu min rizqi. Hasni mbi tokë dhe hani dhe shfrytëzoni të mirat e Allahut që i kalon mbi tokë. Këto janë gjitha të mirat mbi tokë që na kalon Zoti e që na kemi të drejtë se cilë mi shfrytëzu ato. Po në qatë shfrytëzimin e atyre begative, e kur njeriu kemi ato rregullat e parimet islam. Kur njeriu e keq përdor detin, e keq përdor liçenin, e keq përdor malin dhe i thënë gjitha parimet njerëzore dhe fetare, atëherë na vetes ja bëjmë haram. Atëherë na vetes ja bëjmë haram. Me shku në deti për amoralitet, me shku në deti për të shiku lakuritësi, deti si deti mbetet përsëri halal. Po ti vendin ku je, ja bën haram vetes me qëndrua aty. Po shko pak më larg, ku janë pikërisht këto ndalesa fetare, ku s'ka alkool, ku s'ka drog, ku s'ka amoralitet, lakuritësi e lavire, domthonë gjëra të këqija të ndaluara, domthonë Knaqëm e të mirat. Knaqëm e të mirat Allah, që ti ka dhona. Asgjë nuk është e keqe dhe e ndalume. Edhe me lumejt. Na edhe për dalën e për parqen piknik që kemi dhonë këshilla dhe kemi përkujtu xhamatin se na dalën e për parqe të bukura i shëndrojmë ato në deponi. Pse knaqemi edhe në fund të mbromjes në veturinat e tona si marrim me vete, i lëm aty. Mu vjen keq se shpesh ose i dhezim e kallim malin. Pritemi marrë me vete, i dhezim atë, i lom edhe shkojmë e kallim malin. E kallim me plastik, me sene tjera që... Ndotim ajrin, e prishim ambientin tonë. E tash, si ka fajt mali, na i kemi fajt. Na e bëjmë haramat. Atë piknik tonë atë. Edhe midis malit i veshur me, i mbulum edhe me organ me qenë tip tonë. Kështu, hipotetikisht tonë. Nëse ti ban kështu, vepron kështu me natyren, edhe me ambientin ku ti haram me kje. Madje edhe mallkohesh se Allahu ka ndalu me shku edhe me fliq vendin ku njerëzit pushojnë. Kalojnë edhe po pushojnë. I thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ittaqul la'anan alladhi yatakhalla fi tariqi an-nas aw fi dhillihim. Largoni rujuni nga dy mallkimet e Zotit. I mallkuar është ai i cili do të thotë kryen nevojën dhe fliq rrugën e njerëzve dhe vendin ku pushojnë. Në këto pushimore fatkeqësisht jo se i fliqim nevojnë, po i bëjmë deponi ato vende ku janë të kontaminume, ku duhet me shku shteti me dezinfektu mirë me një cisternë lëndë dezinfektuese për me mujtë me shfrytëzu për së dytë. Edhe shpesh ai dezinfektuesi është më i dëmshëm për natyrën se sa vetë këtë komplikon edhe bëhet. Këtë komplikon. E tash, është haram me dalë në natyrë
Ndejtja apo është haram veprimi jonë është haram. Edhe shumë njerëz pastaj i fshehin këto ndalesa, këto gabimet të veta individuale që i bëjnë, duke thonë abe hoxha e ka bu haram dejtin. Jo, be dejti halal është. Edhe na xhallar shkojmë dejti, edhe na shkojmë në liçenët, edhe na shkojmë në për lumenjt, në për malet. Si shembulli i rushit, nëse ti e bën lëng, po. Edhe pinë është i lejo, por nëse e shëndron në alkool, atëherë faktikisht ti ai rushi ke halal, rushi si rush, këtë halal. Edhe lëngu i rushit është halal. Ti si çka e ke përdor, edhe si e ke përdor, e determinon a është halal apo është haram. Edhe pse gjithë ato që flasin kështu e dinë. E dinë realitetin se ku është problemi, ku qëndron problemi, Shumë mirë e dinë. Por, duke dash me sulmu islamin dhe musliman, shpesh e shpifje. Me mashtru vetë, me aletsu vetë vetës, mundon do të me gjujtë kësi spina, me thonë kushtimisht, që me hutu popullatën edhe shoqërinë, po edhe ndonjëherë dhe me hutu edhe vetë vetën. Se njeri belil insan ala nefsihi basira të Allah. Wala kamadi. Shifë Allah e përmend se njeri është aq i aftë sa që edhe vetën e mashtron. E mashtron të e ditë se nuk ka çashto. Të ditë se të mashtruat vetë. O xhot, njeriu është i çuditshëm. Dhe Allahu i cili ka kriju njeriu që më së miri një njeriu. Njeriu di me mri edhe në këtë nivel. Me mashtru vetveten të e ditë se është e mashtru vetveten. Edhe e pranon mashtrimin e tij. Zot na ruaj dhe na udhëzoj. Amin. Hoxhë nderuar, ishte kënaqësi ty kemi sonte. Zoti ju nderoj. Me dizin ton. Ishte një bisedë shumë e këndshme, shpresoj që shikuesit tan, vëllezërit dhe motrat të përfitojnë nga kjo bisedë. Ti kuptojnë disa gjëra në mënyrën e duhur. Edhe të fillojmë të kujdesemi për kohën që Allah na jep, për stilin e verës në veçantë edhe për çdo gjë që ka të bëjë me këtë stil që është pjesë e jetës tonë. Zoti ju shpërblet, ju nderoft. Allah e shpërblet. Ishte kënaqësi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ky ishte podcasti për këtë javë.